Sëmundjet e enëve të gjakut ishin shkaktari kryesor i vdekjeve në Shqipëri edhe për vitin 2020, por ndërkohë mjekët thonë se po vihet re, që këto shqetësime shëndetësore nuk janë vetëm tek moshat e mëdha, por edhe tek të rinjt. Kardiologu Andri Çabeli thotë se problemet tek kjo grup mosh shfaqen kryesisht që nga lindja, por nëse nuk evidentohen herët, me kalimin e viteve agravohen. Kur flasim për sëmundjet e zemrës në moshat e reja, kryesisht ne nënkuptojmë një numër sëmundjesh të cilat janë, ne etiketojmë si kongenitale të lindura, që do të thotë se ato vinë që në lindjen e individit, por shpeshherë ato mund ngelen edhe të padiagnostikuara për shumë vite. Fjala vjen këto defektet e mureve të zemrës, to vrimat në zemër që quhen, ndonjëherë diagnostikohen në mosha shumë madhore, pra ngelen të padiagnostikuar, pavarësisht se ato mund të dëmtojnë funksionin e zemrës pa u kuptuar. Dhe simptomatologjia klinike shfaqet në një moshë goxha të avancuar. Koronavirusi veç mushkrive duket se dëmton shumë edhe zemrën, pasi kohët e fundit është raportuar që problemet kardiovaskulare janë shfaqur për herë të parë tek pacientët që sapo kanë kaluar Covidin. Kemi pacient të cilët ndiqnin prej kohësh për hipertension arterial, të cilët vinë dhe thonë pas kalimit të sëmundjes, kam vlerat e lartë të tensionit, vlerat e çekulibruara, po kjo është gjë më e thjeshtë, po një pjesë e pacientëve, fatmirësisht jo shumë pacient, kanë pasur dhe dëmtime të funksionit të muskulit kardiak, si rezultat i Covid. Si pas Instat, në vitin 2020, vdekjet nga grupë sëmundjet e aparatit të qarkullimit të gjakut, zënë 52.2% të vdekjeve gjithsej. Krahasuar me vitin para ardhës, kjo grupë sëmundje ka shënuar një rritje prej 23.2%. Me sëmundjeve të aparatit të qarkullimit të gjakut, përqindjen më të lartë e zë vdekshmëria nga sëmundjet kronike të zemrës me 33.1%, sëmundjet e enëve të trurit me 26.4%, e ndjekur më pas nga sëmundjet ishemike të zemrës.